si i pe këto të reja që tha edhe anduena dhe eni, dhe në fakt është përfolur dhe pretendohet që ka dokumenta në fakt në gjykatë për këtë gjë. Ti jeni përmendë shërbimin informativ, sepse ngjarja e Gërdecit ka ndodhur pak para se ne të merrnim antarësimin në NATO. Dhe ka patur kërcënime nga vende jo mike, siç është Rusia, që nuk do kaloj lehtë ky antarësim. Ne marrim në mënyrë hipotetike që është e vërtet ajo që Anduena deklaron që ka prova nga mediut të cilat do nxjerrin seancë. Kjo nuk ndryshon asgjë në akuzën penale. Pse nuk ndryshon akuzën penale? Edhe sikur të prezumohet që është një zjarrvënie apo një aksident teknologjik, nuk është aksident teknologjik, por kemi të bëjmë një atentat, sabotazh organizuar apo akt terrorist, nuk ndryshon asgjë në akuzat dhe pritshmërinë e publikut. Nuk ndryshon asgjë në çështjet e mungesës sigurisë në atë fabrikë. Unë do ju jap një fakt, të cilën askush nuk e përmend. Marveshja dhe kontrata për fabrikën e Gërdecit është nënshkruar me subjektin në cilën i është dhënë 24 orë pasi personi ka qenë i arrestuar dhe i dënuar me burg dhe ka siguruar pafajsinë nga gjykata e apelit ushtarak në Tiranë. Pra, kontrata ju dha personit i cili ishte dënuar për kontraband, ishte me një vendim gjykate i dënuar, është pritur deri ditën që ka marrë pafajsinë nga apeli dhe të nesërmen e vendimit është nënshkru kontrata e fabrikës. Dhe më thënë, ne kemi jetuar në Shqipëri dhe kush ka qenë pjesë e administratës, pjesë e drejtësisë, pjesë e policisë, pjesë e politikës, të gjithë kanë dieni se si ka funksionuar dhënja e lejes asaj fabrike dhe qëllimet në cilën është përdorur. Unë jam plotësisht dakord që gjykim tjetër është gjykimi politik dhe gjykim tjetër është gjykimi gjyqësor, që do të thotë gjykimi penal. Gjykimi penal kërkon prova, jo thashë theme. Dhe po të vim tek çështja. Përmbledhe, Kreshnik, se s'kam kohë. Administrativisht. Dhe dihen publikisht arsyet pse është shmangur dhënja e lejes, nuk është dhënë me vendim të qeverisë, dhe më pas debati që i është kalu ministrisë. Janë shkarku ministra për këtë gjë. Është debatuar në qeveri për këtë gjë. Janë përplasur ministra me njëri tjetrin për këtë gjë. Dhe më thënë, çështja ka qenë aq publike, në çdo kafe Tiranës dihen në detaje si ka ndodhur historia e legalizimit të fabrikës së Gërdecit. Vetëm prokurorët nuk e shohin se si është dhe nuk duan të shkojnë te prova. Tani pavarësisht ne s'kemi asnjë lloj detyrimi që t'i themi gjërat, sepse nuk jemi pjesë atij sistemi, edhe kaq sa japim shumë, prandaj ndonjëherë nuk i përmend dhe emrat. Por ka fakte të cilat absolutisht nuk shmangin dot njerëzit nga përgjithësia, edhe sikur të ketë një terrorist ta ketë ndera atë fabrikë. Absolutisht nuk e kuptoj. Ti vazhdon me linjën tënde pra që ata janë për akuzë tjetër. Okej, ti vazhdon me linjën tënde që ka një marrëveshje. Se ndezi dikush çakmakun dhe hodhi cigaren. Mos i ngatrojmë gjëra, unë mendoj që edhe sikur të provohet alibia e Zotit Mediu dhe shpresoj që mos jetë një vdekur që i ka vënë plagën fabrikës. Ti kujtoj ti po ti je një gjë. Kujtoj. O Kreshnik, ti the që vërtet ne nuk e përmendi asnjëri këtë pjesën e kontratës, po asnjëri këtu nuk e përmendi që e gjithë historia e Gërdecit ka dhe një ngjarje tjetër, që është vrasja e një shtetasi shqiptar, i cili që në momentet që filloi të tregonte se çfarë ndodhte me trafikun e armëve dhe fishekëve. Po, shumë e vërtetë, po, m'fal, po, shumë e vërtetë. A duhet të lidhen këto se në fund fundit edhe këtu kemi histori hetimi, a? Kemi histori politike, kemi histori strukturash tuaja, sekretesh tuaja. U mbyll si aksident ai. Sigurisht që ai u mbyll si aksident, por ne e dim shumë mirë që aty kishte gjëra që ka për të thënë. Dhe a kishte lidhje kjo? Vrasje, ku diun aksident me ngjarjen e Gërdecit? Aksident dhe vrasje.
Ose aksident në rrasje. Ka dy faktore që të qojnë që të ketë një lidhje. E para, Trebicka u vra dikute 2-3 ditë pasi dha intervistë një kolegu juaj dhe nxori publikisht disa prova që lidheshin me jo disa prova, nxori shumë, dhe nxori gjithë procedurën. Që ndodhë, si ndodhë, pse ndodhë? E dyta, vetëm prokurorët dhe oficerët gjyqësorë në vendngjarje mund ta konsiderojnë aksident në një fushë ku nuk ka trafik. E thash të Kreshnik për të kuptuar një gjë, pozitën që ndodhet sot ish ministri në raport me ngjarjen e Gërdecit. Se nuk po them që... Jo, ministri ndoshta mund të thot vërtetën, vërtet mund t'jetë hedhë nërë. Po ja, pra da presim, që pra do thot, se fakti që do të regoj, që a i zjarë... Da të gjojmë, do jetë interesant.